Pallati numër 32 në lagje numër 5 të qytetit në rrugën të Dorupi do të shembet me vendim të këshillit bashkiak Durrës bazuar në akt ekspertizën e Institutit të ndërtimit Tiran. Shkak janë për dëmtimet të pësuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Ndërkaq, banorët janë njoftuar të largojnë objektet dhe orëndit shtëpiake. Këto janë pamjet e godinës 11 kaqe, ku kanë banuar rreth 50 familje, por që do të shembet pasi është vlerësuar si e pariparueshme. Në një intervistë për Adrenet, Vasil Tushi, një nga pronarët e tokës, tregon se gjithçka e mbetur po shitet për 5 lekë, pavarësisht se është mundi një jete. Njërës pa shpirt i cilëson ndërkohë ai ndërtuesit, si pasoj e punimeve jo cilësore që kryen, duke mos respektuar standardet dhe duke krijuar situata të tilla. Kam thonë që majna këtë në ditë duhet hekin të gjithë robat që kanë gjithë arredamentin, si që thonë këto, do më thonë atë divanet, dhomat e gjumit e gjitha. Edhe njerëzit e shi po i shesin për 5 lek ato që i kanë bo. Unë të gjitha gjonat këtu në këtë shpi, janë mundi i im 25 vjetë Itali edhe fëmijëve të mi. I bona për t'i rikthy kalamajt. Se ne këtu jena dy pronar toke. Kisha dhe një fjetë që i kam pas komshie edhe nga një të palatin, po do më falësht që do përdore edhe fjallë që jo të pista, po ato që e kanë ndërtu, kanë qenë edhe janë me gjemen derinxhinier, njerës pa shpirt. Pse e thonë? Këte e them sepse kanë bërë shumë manovrime, si e si me mënyrë përfitimi nga gjitha. Kur ndërtohet një pallat, edhe bën kontratat gjitha, që unë i kam të gjitha në shpi, kam 8 certifikata pronësie. Si pas bashkëpronarit të tokës, njëkosisht edhe banori pallatit, fillimisht, ndërtesa u vlerësua DS2, ose pa dëmtime në strukturë, dhe u vendos për riparimit. Në vimësi, akt ekspertiza ndryshoi në mënyrë të pashpjegueshme, duke bërë që të vendoset shembja e kësaj godine. Ky pallat, unë kam prudhe njerës nga Italia, ekspert, i kanë provu që të gjitha kolonët, nuk ka pas asnjë dëmtim. Në lanë 2 vjetë e gjysë, do të riparojmë. Detaj, thamë që keni sjell ekspert italian dhe kanë thënë që nuk është dëmtuar asgjë. Atëherë pse duhet të shohim këtë? Do riparohet dhe u vendos për riparimi. Ishte DS2 qitën, ai vumë thënë DS3, po kur janë që gjitha, jo po ka çdo. Çdimi ka ardhur që kur është bër pallati, që ka çdo shtëpia. Pra ka pasur probleme me ndërtimin, thonë. Edhe tërmeti, gjithë lëkundin un kam qenë me gjithë gruan tu brana, kemi qenë tu vdek të dy. Vetëm që i kishta bo automobile të blindume, që i thënë, edhe në bajtën të muri, se ne do në kështëzon për fund të kështë vëtek të dytë, burë e gru. Me që atë kemi kaluar këtë fazë, mos e kujtojmë atë moment. Po, në ndërtimin që i ka bo, të gjithë të që merë me ndërtimin, mund të ketë në një, po them burë të mirë, për mund si vasë ajo. Me dëshirën për të jetuar në shtëpinë e tij, në vendin e tij, ai na përshkruan gjendjen aktuale, të cilën, si pasojë të ardhurave minimale, e përcakton si një turp, pasi ka punuar një jetë. Ndërsa thotë se qeveria duhet të jetë si një familje që të mendoj për çdo shtetas për të frenuar ikjen masive, veçanërisht të rinjve, nga vendi. Unë jam pensionist. Pensionistu më japin 108.000 lekë, kam punuar një jetë, që është turp. Tani gjojnë që është turp. Gruste e me jabin 74.000 lekë, që është më shumë se turpë. Kërë në përvoja ka qenë kërë kontrolore e gjithë fabrikës me 2.300 punëtorë, pra janë shumë gjona. Do thushë këto i di qeveria, qeveria i din po, të shi qeveria është amam si prindi. Kërë është prindi mirë, ajo familje shkon mirë i gjitha, që interesohet për fëmijët. Edhe qeveria duhet të jetë amam si një familje që ka një prind të mirë. E këte nuk e duve të mund, e don ti tjetëri, se po ikin gjithë. Fëmijët ikën edhe duhet të rikthehen në vendin e vetë. Jo që të hiqe unë, pa i ofenduar të gjithë emigrantët që vinë, pa i ofenduar këto, se ato njerëz janë. Jo të hiqim ne edhe të vinë njerëz tjerë. Unë duhet që të më thënë mirëmjes, jo të më thënë një gjuhë tjetër. Unë, edhe si unë besoj se ka shumë këtu.